Duke nisur nga data 4 janar, të gjithë punuesit e administratës publike, supermarketeve dhe qendrave tregtare do duhet dorëzojnë certifikatën e vaksinimit. Në të kundër, do duhet që çdo 5 ditë të paraqesin përgjigjen e testit për dëshmuar se nuk janë bartës të virusit. Komiteti Teknik i Ekspertëve në mbledhjen e radhës ka bërë me dije gjendjen e infektimeve të reja me COVID-19 dhe hyrjen e mundshme të variantit të ri Omicron në Shqipëri. Por Alianca për Mbrojtjen e Jetës kundërshton vendimin duke nisur protestat. Aktivistët e drejtave të njerëzit shohin tek këto vendime masa ekstreme që cunojnë lirinë dhe instalojnë diktaturën në vend. Mirë se erdhët në Task Force, të nderuar teleshikues. Në fakt, në këtë çast do të hynim me temën që sapo anoncuam, por kemi edhe një ngjarje që është në kohë reale në zhvillim, në degën e Partisë Demokratike në Durrës, e cila feston 31 vjetorin e krijimit të saj, sapo ka mbritur dhe lideri historik i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, i cili e kishte bërë me dje, kishte komunikuar që ditën e djeshme se do të ishte prezent në këtë ditë. Ndjekim pak me efekte, pa koment. Mbritjen e zotit Berisha në degën e PD-s në Durrës. Gëzuar. Lideri historik i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, i shoqëruar nga disa deputetë të kësaj force politike, emra të rëndësishëm të SDJ-s, sapo ka mbritur, i pritur me brohoritje nga antarët dhe simpatizantët në degën e Partisë Demokratike në Durrës në 31 vjetorin e krijimit të saj. Janë një seri kremtimesh, cilat detyrisht datojnë edhe me periudhën e vjetorit, kur kjo forcë politike u krijua në Tiranë dhe më pas hapi degët e saj në të gjithë vendin. Pritet të mbaj dhe një fjalim, zoti Berisha, natyrisht pritet me interes edhe për faktin se si gjithihet fillimi i vitit do tjetë tepër dinamik për këtë forcë politike. Me datën 4 janar pritet vendimi i gjykatës lidhur me çështjen e vulës edhe së listës Partisë Demokratike, ashtu sikurse në datën 5 janar është dërguar dhe urdhri për zotin Lulzim Basha për të lënë zyrën. Në datën 8 janar është thirrur një protest mbarkombëtare kundër regjimit, siç janë shprehur edhe pjestarët e grupit të rithemelues, komisionit të përkoshëm, rithemelues Partisë Demokratike, komisionit cili do të qëndroj dheri në datën 22 mars atër, kur edhe do të mbahet Kongresi Partisë Demokratike për zgjedhjen e kryetarit të ri të kësaj force politike. Pra është shënjuar nisja e vitit 2022 me një seri ngjarjesh brenda kësaj force politike, ngjarje të cilat, po themi zyrtarisht, shënjuan këtë momentum të ri që në 11 vjetor me kuvendin e Partisë Demokratike dhe më pas në 18 vjetor me ratifikimin e një vendimi të marrë nga ky kuvend, kombëtari i kësaj force politike, për shkarkimin e Lulzim Bashës nga posti i kryetarit të partisë dhe antarëve të tjerë, po themi të kryesisë apo të sekretariateve. Pavarësisht se ka patur lëvizje paralele nga Selia Blu, aty ku ndodhet deputeti Lulzim Basha dhe një pjesë e përkrahësve të tij, të cilët vijojnë të ndikojnë pavarësisht se kuvendi kombëtar me 4.446 antarë votoi për shkarkimin e tij, ashtu sikurse edhe 44.000 antarë të Partisë Demokratike e ratifikuan në një referendum i parë i këtij lloji brenda kësaj force politike. Gjithsesi, ne do të lidhemi sërish në momentin që zoti Berisha do të mbajë fjalimin e tij, ku pritet të ketë disa deklarata të forta lidhur me aksionin e ardhshëm politik. Ndërkohë, po prezantohet ftuarit e mi për një temë e cila gjithashtu edhe ajo shënjon fillimin e vitit në kushtet e një situate jo normale, sepse me vendim qeveria tashmë, Komiteti Teknik ka bërë me dije se do të bëhen të detyrueshme vaksinat për administratën, për punonjësit e supermarketeve, të qendrave tregtare, e cila çka do të thotë gradualisht do çojë edhe në një mundësi detyrimi edhe për grupe të tjera shoqërore. Gjithsesi, për të kuptuar nëse kjo mund të jetë një masë efikase, cilat janë pasojat e saj, pse ka nisur tashmë protesta në vend, cili është rreziku i lirisë dhe demokracisë prej saj, fillimisht prezantoj në studio avokatin Altin Goxhaj. Altin, është kënaqësi që të kam në studio. Është kënaqësi vërtet që jam këtu këtu, Sonila.
Jemi prapë. Jemi sërish, nuk ka augure të mira sa herë që ti vjen nëpër studio televizive, por le të shpresojmë që me 2021-shin ti lëm pas. Kam në lidhje të drejtë për drejtë, siç e shihni zotin Tritan Shehu, ish ministri i shëndetësisë. Zoti Shehu, është kënaqësi që ju kam në këtë lidhje drejtë për drejtë. Kënaqësi dhe përshëndetje të gjithëve ju aty. Dhe Erion Dashon, me të cilin ritakohem tashmë në Syri TV, në Task Force, ekspertin e njohur epidemiolog, një nga ekspertët më të mirë i cili ka dhe një element më avantazhues krahasuar me të tjerë polemistë në këtë fushë, sepse pranon edhe mendimin ndryshe në një debat jashtëzakonisht konstruktiv. Erion, është kënaqësi që të kam me këtë lidhje Skype nga Gjermania. Faleminderit Sonela, është kënaqësi për mua të jem në këtë emision. Përshëndetje profesor Shehu, përshëndetje Altinit. Ta nisim me ty Erion në këtë moment, meqense ke qenë aktiv gjatë tyre ditëve dhe hyr në debatet më njëherëshme vendimin e komitetit për bërjen e detyrueshme të vaksinës, po hy direkt në temë. Si e konsideron? Tere, unë kam qenë një nga mbështetësit e njohur të tezës vaksinim po detyrim jo. Pra, unë gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë periudhës së pandemisë, që kur në Shqipëri u bën të disponueshme vaksinat cilësore, AstraZeneca dhe Pfizer, kam qenë një nga promovuesit më aktiv të procesit vaksinimit, i kam nxitur të gjithë qytetarët me moshë mbi 12 vjetë që të vaksinohen, fëmijët sigurisht me dëshirën e prindërve dhe në bashkëpunim midis prindit, fëmijës dhe mjekut ose infermierit. Ndërsa, në të njëjtën kohë kam qenë kundër vaksinimit me detyrim, sepse e quaj detyrimin e para si një shkelje shumë të rëndësishme dhe shumë flagrante të drejtës që ka çdo qytetar për të vendosur mbi zgjedhjet e veta shëndetësore. Dhe e dyta, sepse edhe nga pikpamja e shëndetit publike gjykoj kundërproduktive, duke u përpjekur ta bësh të detyrueshëm të thjesht nxit një reagim kundërshtues nga ana e personave që janë dyshues për dobitë e vaksinës. Çka do të ulte më pas efikasitetin e kësaj mase? Është kundërproduktiv. Ju flisni nga Gjermania, por sot unë kam një lajmë që është përndarë nga gjithë agjensit ndërkombëtare, që Ministri i Shëndetësisë, Hollet Shek, ka bërë thirrje për vaksinim të detyrueshëm për gjithë popullatën. Ai tha se vaksinimi duhet bëhet i detyrueshëm, se personat e pavaksinuar që preken nga Covid, të gjitha detyrimet në spitale duhet t'i paguajnë vetë. Është e rëndësishme që kërkesa për vaksinim të vijë më njëherë dhe që të jetë një kërkesë detyrueshme vaksinimi, cili ka qenë reagimi në Gjermani pas kësaj deklarate të bërë, sepse vendimi nuk është marrë ende. Edhe në Gjermani ka kundërshtime ndaj këti vendimi, por duhet të dallojmë Sonila kontekstin shqiptar nga konteksti gjerman. Në momentin kur Gjermania vepron në këtë drejtim dhe merr vendimet e ngjashme, kjo ndodh sepse të gjitha masat e tjera janë ezauruar. Pra në Gjermani zbatohet një përgjigje tepër profesionale, duke filluar distancimi, duke filluar mundësia për të punuar nga shtëpia, duke filluar të mbajtja e maskës, e një maske cilësore, kirurgjikale ose FFP2, mundësia që ofrohet çdo qytetari gjerman për të testuar fala sa herë ka dëshirë, jo qytetari, por çdo personi që është rezident në Gjermani testohet fala sa herë ka dëshirë. Masat të gjitha llojrave, sipas atij trinomi që kemi thënë, testo, gjurmo, trajto, dhe natyrisht pasaporta e gjelbër që aplikohet prej muajsh tashmë në Gjermani, pra është marrë një grumbull masash gjithëpërfshirëse dhe që synojnë të parandalojnë dhe të ulin impaktin e pandemisë. Pra nuk janë djegur etapat, le të themi, janë kalkuluar të gjithë veprimet, është parë efikasiteti dhe më pas është kaluar në përdorimin e pasaportës së gjelbër. Shqipëri kalohet direkt tek zheja, Sonila, pra duke u lënë 35 gërma të alfabetit dhe duke lënë të lirë gjithçka, ne papritur e pakujtuar zbatojmë një mas të cilën Europa e zbaton vetëm si një mas të fundit, kur e sheh se me të vërtet ka nevoj dhe për një nxitje shtesë. Në fakt, unë do doja dhe më ndimon regjia, kam dy sinkronet të zotit Edi Rama, njëri takon datës 1 janar dhe tjetëri i takon datës 2 dhjetor. Do t'i balafaqoj me njëra tjetërën, e nis njëherë me këtë deklaratë të kryeministrit shqiptar në fillim të vitit. Vaksina nuk është e detyrueshme. Askush nuk është detyruar ta bëj me ligj apo me pahir, secili e zgjedh vet. Por është shumë e këshillueshme sepse është arma që mbron njeriu nga ky armik, çuna Facebooku që me diplom falco
rrinë në për kafe edhe i druen Bill Gatesit që do t'ju marri sekretet e filxhanit. Prandaj u them gjithë atyre në radhë parë që janë nën punës këtij shteti që të vaksinohen, sepse mund vi momenti që të ndalohen të shkojnë në punë pa pasur kartelën e vaksinimit online. U them gjithë atyre që kanë të bëjnë në veprimtarinë e tyre me hapësira publike, me hapësira ku bëhet pazar, hapësira të mbyllura, të vaksinohen, sepse mund vi momenti nuk do lejohen të hynë në për merkato, në për dyqane të pavaksinuar. Them gjithë atyre që kanë dyqane të vaksinohen, sepse mund vi momenti t'ju mbyllet dyqanin që ose nuk janë të vaksinuar. Zoti Sheu, kam edhe një pyetje me ju për para se të kalojmë pas tek Altin Goxha, i cili ka vendosur së bashku me aleancën e tij të veprojë në mënyrë aktive për të kundërshtuar një vendim të tillë. I dëgjuam të dy qëndrimet e Zotit Rama, duke qenë se mungesa e besimit të publikut është e madhe tek qeveria në vendimet e saj, sepse le ta pranojmë kanë qenë gjithmonë drastik nga ekstremi në ekstrem. A ka arsye për të dëshuar në këtë ndryshim kaq të fortë të Zotit Rama nga fillimi i vitit tashmë në fund të vitit dhe a justifikon situata aktuale pandemike shqiptare një vendim të tillë ekstrem? Së një hapësirë ndryshimi parë, zoti Rama, kjo në një hapësirë kohore që vdë shkurtër nga një ekstrem në ekstremin tjetër, nga një mendim në një kundër mendim, në kështëra parë. Pra, kjo të regonë pikish atë gjë që në Shqipëri nuk ka një strategji, nuk ka një linjë konstante të zhvillimit dhe të përbalën e epidemin, gjë që u duke që në shkurtin e vitit 2020, kur u shfaqën shenjët e para të epidemisë së dënin tonë. Me gjithë, në lidhe e vaksinimin, unë duhet andaj në disa pjesë, së mund të diskutohet që do të rëndishtë. Së parë, unë jam mjek. Dhe duhet të them qarësisht që unë e konsideroj vaksinin një nga shpiket më të mëdha të njerëzimit. Dhe unë mendoj se edhe vaksina kundër Covidit është realisht një diçka e një mjet mbrojtës shumë i fuqishëm, efikas, dhe unë i bëj fitore të gjithëve të vaksinohen, të binden dhe të vaksinohen, sepse duhet kuptuar që vaksinimi është një element që mbron shëndetin e vetes tyre dhe të tjerëve. Por nga ana tjetër, në lidhje me elementet tjerë të detyrimit apo jo, këtu duhet diskutuar thellësisht dhe vlen për diskutuar. Zoti Sheu, më duhet ju ndërpres vetëm pak, Zoti Sheu, ju